Apo të këshirë mirë? Jo, mos më këshur ty bre, kisha morë. Që sheni taku apë na tregon pak a shumë, që shukan takimi Kive një vjetë të gjysë jena fol, tani pak është të letë se motrën e kam para meje, u martu për vlavni këti, tani na e vazhdu. A, 2 motra, oke, ata ka qitë motra vetë? Pak ajo, pak vetë. Edhe pak. Dhe t'jemi për emisionit 05. Pyetja jonë për sot është të ish më mirë i pasur apo i lumtur? Ma mirë është të jesh i lumtur. Cili shkon profesioni jo që kështë e zgjedh nëse ishe kthy edhe një herë me kone e re? Se di, më falë tash. Ka kalu koha. Faleminderit. Dashtë të mja u bo një pyetja. Pyetja jonë për sot është të ish më mirë i lumtur apo i pasur? I lumtur. A jeni bashkë të martum apo? Që sa ko që jeni martu? Tash në korrek i bojna 2 vjetë. Që shpëndi është që je martu? Super, e kënaqur deri pikën e fundit. Apo të këshirë mirë? Jo, mos më këshur ty bre, kisha morë. Që sheni taku apë na tregon pak a shumë, që shukan takimi Kive një vjetë të gjysë jena fol, tani pak është të letë se motrën e kam para meje, u martu për vlavni këti, tani na e vazhdu. A, 2 motra, oke, ata ka qitë motra vetë? Pak ajo, pak vetë. Do me thonë, kur ke shku të motra me shumë, kur ke shku për këtë se për motrën. Martej, sa keni bo? Po, krejti kena bo. Që keni kalu, që shenë djetë? A keni na i ras, diçka me na e tregu neve që ju ka ndodhë, sa e një konë lidhja. Na i sen interesant, vëdojna me ndi diçka. Ty be, gjithë shka krejt. Kur i shku të motra, rishën siklet kur e bajshe këta? Pak po. E keni një qika po? Apo me ndoni me bo në ajfmi tjetër? Po. E që shepretën familja kur ju thate që me kunatin e motrës je bashkë? Njerë ju erdhë pa prit, po masi e vazhdum. E vazhdu do me thonë. A kena i sen kondër me thonë 1-2 anë e kështot se shqiptarët pak a shumë? Jo, s'kanë rezistu. Faleminderit shumë. Ditën e mirë, kalush. Po vazhdojmë edhe pak, ta shohëm kush po na ndalet për me na u përgjigjë pyetjet e sotme. Edhe pak.